Sa më shumë po kalojnë gjirot, aq më dramatike po bëhet lufta për titull në Albi Madh Superligën e Kosovës në futbol. Derbi gjirosën 28 në mes të lavit dhe dritës ka përfunduar me fitoren minimale të mysafirve duke rindezur në fakt betejen për trofeun. Kjo ka bërë që Ballkani të rikthehet në pozitën e liderit, kurse vazhdon betejë e mbijetesës në mes të Fërinikelit 74 dhe Gjilanit. E në mesjavë nisin ndeshjet e zjarta çerek finalit të Ligës së Kampionëve, veç kësaj në studio do të flasim sonte edhe për Formula 1. Me mua në studio janë të përshtatshmit ton Arben Zeçiri, analist futboll, mirë se erdhe Beni. Mirëmbrëma Maki. Ardian Lumnica, po ashtu analist futboll, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Naim Selmani, kolegu im gazetar, mirë se erdhe Naim. Faleminderit shumë. Arlen Satiku, drejtori i futbollit në Artmoshën, po ashtu kolegu gazetar, mirë se erdhe. Faleminderit Maki. Dhe Petrit Hadri, ekspert i referimit, nuk mund ngon thuajse asnjëherë në emision Sport Show, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit. Si fillim do të shohim rezultatet e Xhiros 28 në Albi Madh Superligën e Kosovës. Do të shohim se si përfunduan ndeshjet e kësaj jave. Gjilani fush Kosova 4-0, Malisheva Dugagjini 1-1, Ballkani Liria 2-0, Fërinikeli 74, Prishtina 0-0 dhe Lapi Drita 0-1. E shohim edhe tabelën, sepse ka ndryshuar nga java e kaluar. Është Ballkani në pozitën e parë me 56 pik, sërish lidere, e pason në fakt Lapi me 54 pik, po kaq pik ka edhe Drita në pozitën e tretë. Malisheva në të katërtën me 49 pik, 40 pik ka Prishtina, të cilën e pason Dugagjini me 36 pik, 30 pik kanë Gjilani dhe Fërinikeli 74, dhe në fund të tabelës ndodhët fush Kosova me 20 pik dhe 10 sosh ka Liria. Lumnica, ndryshoj tabela, ndonë se pritëm që ndoshta du tjetë më gjatë një lider tjetër, ndryshën nga e që jemi mësuar të shojmë, Sa, por ja që Ballkani rikthehet sërish aty ku ishte, si e komenton? Nuk është hera parë që po ndryshon tabela, sidomos në kreun e saj. Kjo tregon për një rivalitet të jashtëzakonshëm në Superligë dhe për një garë shumë interesante në mes tri skuadrave që luftojnë për kreun e tabeles. Natyrisht që interesante ka bo kikset e Ballkanit në disa javë dhe rrjedhimisht performanca e mire e Dritës edhe Llapit. Nëse i referohem javës së fundit, kryesisht rezultate të pritura, apo më mirë me thonë fitore apo humbje të pritura të skuadrës. Më kalon për shtypje fitoria Binse e Gjilanin ndaj Fush Kosovës, ishte 8 Binse, por edhe barazimi i Malishevës me Dugagjinin, kur dihet që Malisheva ishte me një futbolist më pak. Beni, afrohet Drita, ka 54 pik, po ka qësa ka edhe Lapi, ndodhet në pozitën e tretë, si e ke pak të lëvizje dhe këtë ndryshim të tabelës me Dritën? E thamë edhe sëtë një avë, do të ndryshoj kështu her pas here, ndoshta 2-3 gjirët e arshme, sigurisht, sidomos kur ndeshen me Zveti, sikur se sëtë Lapi me Dritën. Drita me këtë fitore u rikthy në garën për titull, edhe është barazu me atë gabimin që e gabon pranverë, edhe me Fush Kosovën edhe me Lapë. Është vetëm 2 pikë largë liderit, në raport me Ballkanin është në përparësi, me Lapin edhe fitore të barazimet dhe humjet i kanë barabarta, kështu që lufta është më e hapur se kur më parë, se asë njerë më parë deri më sëtë, edhe në apret një finish vërteti që mendur, edhe në garën për titull e sidomos luftën për eksistencë. Kështu që është vërtet knatësi me pa një kampionat të tillë, me kaq shumë dramë dhe jo me kalkulime që shemi mësu me pa, nështa edhe prej trajnerëve, edhe prej ekipeve, edhe në raport me kundërshtartë, kështu që një finish vërtet shumë interesant dhe kjo e bënë futbolin kaq të bukur. A do të vazhdoj drama, Arlinde, dhe në Gjiro Tiroa, dhe se dhe si e she të paktën tre pozitat e para në tabel? Mendoj që do të ketë ende ndryshime, sepse asnjëra prej skuadrave nuk ka formë konstante. Po barazojnë me ekipe që nuk pritën, apo edhe po humbin, ndërsa fitojnë, si që është rast sot i Dritës, kundër Lapit, ndaj skuadrës që mund të themi ka qenë në formën më të mirë në sezonin pranverorë. Kështu që me këtë ritëm, duke lëshu pik në shumë deshje, normalisht që presim të shohim deri në fund të sezonit të jenë 2 apo 3 skuadra në luftë për titullin e kampionit. Cila prej këtyre do të dorëzohet në këtë garë të ashpër, mbetet të shijet, por ma mërmenja që të trija do të shkojnë deri në fund. Ballkani nuk do të lëshoj pe,
sepse edhe Lapi edhe Drita kanë qaluar, edhe vet ka qalu, por nuk do t'i tolerohet më gabimi asnjërës për këtyre skuadrave, sepse kanë mbetur vetëm 8 javë deri në përfundim të sezonit, dhe është vështirë pastaj me rikuperu gabimin që e bën. Kur po e shoh këtë renditje në tabelë, po maçon mallin pak Premier Ligës, ku po shohim një luftë ashpër atje, po ndryshon kreu i tabelës shpesh, Manchester City, Arsenali me Liverpoolin, dhe gara është e ashpër njëjtë edhe në Super League. Por ajo çfarë është për më befasu, duhet më potencu, është Ballkani që ka gabu shumë më shumë se sa që është prit. Sepse, shikoni 8 barazime ka, aty janë 16 pikë të lëshuara, dhe ka 4 humbje, që do të thotë janë 12 pikë, total 28 pikë i ka lëshu. E ka qenë 10 para Lapit dhe Dritës në fund. Ka qenë diferenca kogja e madhe, kujtojmë në kohën kur ishte Akis Vavalis, trajner i Dritës, ata e shkarkun, pikrisht për shkak të kësaj distancët madhe që ngeci Drita, dhe ja shohim tani është vetëm 2 pikë largë vendit parë. Zato Ballkani në statistika në heqjet të kampionatit, prim benchën për ekipeve të tjera. Kjo tash është hera 19 që u heqin kampionatin këtë sezon. Pas tyre që ndron Llapi që herën e fundit e mori për herë të katërt. Po, herë të katërt. Po, u heqin në këtë kampionat, mbetën prapa Prishtina dhe Drita me nga dy. Do të këta benchëm kanë qenë deri tash në pozitën e parë, po si që e potencaj edhe Arlindi, kanë shumë pikë rrugës, që nuk kanë arrit me shfrydzu si që duhet ekipe tjera. E kanë shfrydzu dhe rediku, se distanca është e vogël, po kanë mujtë edhe me qenë ndoshta ma benchëm në vendin e parë në kampionat. Vefasia me ma dhe maki është Malisheva. Shikojni numrin e fitoreve. Vetëm një më pak ka se sa ato trija lartë. Dhe kjo distanca mes vendit të 5 Prishtinës dhe Malisheva është e madhe në numrin e fitoreve. 15 Malisheva, 8 Prishtina është dalimi madhë. A ka kohë Malisheva që të ndryshoj pozicion? Normalisht që ka, sepse do të balaqohet ende. Me të trijat? Me Ballkanin. Me Llapin. Me Llapin dhe me Dritën. Kështu që kjo do tjetë bukuria e këti sezoni në Super League. Sepse Malisheva ka potencial dhe pretendime aspirata për titullin e kampionit. Dhe normalisht që do t'i bëj problem, a më të themi në thojza favor në një kundërshtari në luft, tash për shembull, nëse mund të ngloj që ditëshëm, nëse them që do t'i bëj favor Ballkanit, sepse do të mundohet të ndalë Dritën dhe Llapin. Dhe duke ndalë Dritën dhe Llapin, i bën favor Ballkanit. Po dhe vetë. Këta i hakan kundërshtarin, normalisht, po them favor në thojza. Se cilën kundërshtar që ndalë Malisheva tash, do t'jetë përparsi për ato ekipe që janë latë në tabelë. Mirë, do të flasim sigurisht për Malishevën më vonë, do të nisim analizën me derbin e Gjiros 28 në mes të Llapit dhe Dritës, se cila përfundoj 0-1, fillimisht të shohim golin e vetëm në ndeshje të realizuar nga Blend Baftiu, bini po e nisim analizën me ju dhe ndalemi fillimisht të goli. Si e keni pa realizimin e këti goli? Një pasim milion shi mesës, një lojtarit që i ka besu treneri me Koze kër Ramadani dhe ka vendosë një pozicion shumë dishëm, aty mes fëshorit, organizator, edhe që transformohet në rastet kër e ka dhe se ka topin ekipi. Pasim fantastik edhe një paracitje matë mirave Blend Baftiu të Drita, në dy derbit e fundit me Gjilanin ka shkëllqyja dhe ato në vjesht edhe këto në pranver, edhe kjo ndeshë ka qenë top. Kështu duhet me lutë Blend Baftiu dhe kjo është verzioni maj miri ti. Po e kemi thonë edhe më parë, e ka vendosë Zekoja në një situatë, po mënoj në pozicionin e ti natural ku mundet me dhonë mësë shumëti, prapa dy sulmuzve ose prapa sulmusit kryesor. Një ndeshje e madhe Besnik Rasniqit dhe në përgjithsi ekipit të Dritës në aspektin taktik, të individve dhe të reparteve në veçanti që e kanë neutralizu se cilin prej tentimeve të futbolistëve të Llapit, me vertikalizu, me lujt nga krahët, e kanë paralizu lojën e tyne dhe nuk kanë arë shprejtje. As individet, as ekipi ofanziv i Llapit, individet e shuar të Llapit, që në aspektin, ose në lojën një kundër njën të papërmbajtëshëm, të rrezikshëm dhe në çdo moment mundën me vendos ndeshjen. I kanë dëbu sa ma shumë jashtë 16 metrëshit dhe i kanë kufizu në shumë pak mundësi shënimi. Pasimi i mesës është fantastik edhe ekzekutimi i verzionit matë mirë të Blend Baftiut, që për mu sot e kalujt ndeshjen matë mirë prej se kalujt i Drita, sepse kalujt një ndeshjet madhe vendimtare, kur i është dash Dritës pa tjetër fitoria për më rikëthy në luftën për titull, ndërko me ndalë Llapin që me fitore eventuale veç do të ta eliminon të Dritën nga rëmë për titull pëthuajse dhe do të ishte prapë pozit të favërshme dhe me përparsi shumat madhe psikologjike në raport me Ballkanin për vazhdimin e
kampionatit. Në përgjithësi, një ndeshje jo që duhet, sa duhet me prodhu derbi i hapur, po është lujt më starojmë derbi, sepse kam pas ambicje dhe qysh lujn ekipet, ani pse neve s'na ka pëlqy shumë, shikuzve të rëndomt, trajnarët jo në orientu me arrit objektivat. Drita përmes kësaj loje cinike, e ka fitu ndeshen, Lapi ka tentu me sulmu, ka hasë një vështërsit madhe, një fortes dritës do tëja, dhe nuk ka arrit me arrit objektivin, fitoren që e ka pas imperativ në këtë ndeshje. Kështu që nuk është marrë pse ka u pe i dritës, se ka u pe një pretendendi kryesor, që shka fitu në Gjilan, ka hu brenda, prandaj kjo e ka zbukuru kampionatin, e ka hap do tëja dhe vërtet do të shohim një dramë të madhe. Dhe drita me këtë fitore, në aspektin e tha edhe lojtarët më parë në Ajzeraj, në para ndeshjes në pres konferencë, tha atmosfera është shumë e mirë. Trajneri Zeko Ramadani, duke e njoftë nga afër, e di çfarë menaxheri është i dhomës së zhveshjes dhe çfarë trajneri është me nxjerr më të mirën prej secilit lojtar. Kjo është apo e bën më të mirën Zekria Ramadani? Pa diskutim, pa diskutim. E ka bë kudo ku ka qenë në Kosovë. E dim vitin e kaluar me Gjilanin çfarë ekipi ka pas, me çfarë vështirësi ka arritur në finale dhe ka arritur në Evropë me qenë vendin e tretë tabelë. Gjithashtu, këtë vit me dritën duke mos e pas Jasharin, Saliun, dy lojtarë shumë transition, prap ka është në objektiva dhe ka arrit në gjysmëfinalet kupës me një përparësi shumë madhe me kalu në finale, kështu që për mendimin tim është në pritshmëri, po duke edhe me presionin që po e kanë, po e shohim, vërtet është për tu vlerësu puna e tij dhe mënyra çështë nxjerr më të mirën për lojtarë. Lumnica, javën e kaluar në këtë studio u analizua pak a shumë ndeshja Llapi Drita edhe u tha se gjasat janë 50-50. Kush luajti sot më shumë se 50? Përveç rezultati që dihet, sigurisht ajo nuk po e marrim për bazë. Definitivisht Drita. Kam pritë që Llapi si vendas të administroj lojen edhe të ketë një avantazh ndaj Dritës në administrim të lojes për shumë arsye, e njëra nga arsyet më konkrete ka qenë ajo që si vendas i ka statistikat më të mira. Potencialisht skuadrën e ka në formë, rrjedhimisht ka qenë në vendin e parë dhe kësisoj është dashtë të performoj më mirë, por sot Drita administroj lojen dhe diktoj tempon që ka shumë rëndësi në derbi të tillë. Golin që ka pranu Llapi është vetëm dëshmia e radhës për Llapin që lëndimi i Granit Jasharit në disa javë ka lënë boshllok në vijën e fundit. Granit Jashari është një nga mbrojtësit më të mirë në Kosovë, që ndërmbrojtësit ndoshta ndër më të mirë së bashku me Dëllovën e një apo dy tjerë, dhe kalon boshllok shumë, dhe si rjedhoi, jo vetëm të ky gol, po në disa vendosje tjera, shihet boshlloku i Jasharit. Ajo që ka më kalon për shtypje dhe që po shihet e që edhe Beni e përmendi Tërthorazi është pozicioni natyral i Blendi Baftiut, që ne me trenerin grek kemi gjykuar vazhdimisht për kohë gjatë, që nuk duhet lënë si mesushor defanziv, nuk është në naturalitetin e tij etj. Dhe tani më aty ku është po del të jetë produktiv. Konsideroj që Drita do të bënte më shumë sikur ta kishte një sulmues të tipit Simonovski brenda zonës, jo që Blerim Krasniqi nuk është cilësor dhe nuk është në formë, por një sulmues dinak që i shfrytëzon hapësirat në brenda zonës, Dritës i duhet më shumë se kur, dhe Blerim Krasniqi në shumë situata të lojës sikur po luan shumë prapa dhe po merr pjesë në organizimin e lojës dhe jo në finalizimin aty ku është i ngarkuar për nga pozicioni. Ose më shumë e ka të defektin e Llapit çka e kam pasur e që është vërejt, po e them troq. Liverpooli edhe Arsenali që përmendi lindi më herët, edhe mujnë me nëru skema taktike 3 herë më në analojës. Po të na në Kosovë 3 herë edhe 4 më nëru skema të vendusë është këgja problem. Ty edhe mund është më nëru, po e hublojnë. Kur ndrohen skema taktika, duhet jenë variacione të stërvitune. Duhet me pasë qartë kur je të lu 3-5-2, kur je 4-2-3-ne, kur je 4-3-3, etj. Linjat e pasimit duhet me qenë qarta, vendosjat duhet me qenë qartë, dhe unë mendoj që në pjesën e dytë Llapi duke tentuar me DMS të shënoj, ndroj 3 apo 4 herë në vendosjën e skuadrës, dhe rrjedhimisht futbolistet dhe vetë skuadra më nuk e kishte qartë se çfarë donë. Sepse thash këto duhet të jenë të definuar dhe kjo ju penalizua. Pavarësisht që i mori masat, futi Gashjanin, futi Trimëror Selimin, etj. Rinxhallën, por jo më shumë. Por kaq ishte për sot. Do të thotë, nëse Drita kalon në avantazh, është problemi ja marr lojën nga dora pastaj.
E pom se në piesën e dytë si u vendos mrapa me 4, cinike në kundërsulm, e din çka don, intereson 3 pika, asgjë më shumë, dhe e kreu punën ashtu si duhet ta kryen një skuadrë potenciale për titullin kampion. Mos harojmë që Drita ka vetëm 17 gola të pranuar këtë edicion. Dhe nëse i referu me thënjes së vjetër që mbrojtja mire fiton kampionatin dhe jo ndeshjen, atëherë Drita është seriozën këtë aspekt. Edhe statistikat e Zekos janë brilion të me dritën prej që ka ardhë, dhe rrjedhimisht është me merit në vendin ku është tani. Mirë, shohim një rast të Blakëshorit, përmes faktikisht nëse do të realizoj ky rast, do të mund ndryshonte apo të barazoj rezultati, por nuk u bë, bëni si e keni pa këtë rast? Është, po, e vërtet, godet shtyllën, këtu mendoj që e kanë gjyku shumë këtë huqje të Blakëshorit, po ndodhë, a ishte Blakëshori apo Lëmnic, sakt? Muhammed Hyseni, pastaj Blakëshori. Bravo, Blakëshori me të djathën, nëmër me këmbën e ti të dopt, këmbën e ti e fort është e majta, mundet me ndodhë, si të mos futbolistëve që janë majtak, edhe s'ko të keqë kur gjo, po në vazhdimësi, individet e lapit që shquhen për vertikalizime, për goditjen nga distanca, për lojën e mirë nga krahët një kundër një, janë neutralizu, si pasoj e disiplinës taktike, kolektive të ekipit të Dritës, i kanë neutralizu ato veprimet, armët e forta të lapit do të thëja, dhe e kanë kufizu kundërshtarin asë që pak mundësi shënimi. Balkanit nëse ju kujtohet, sa e sa mundësia ka kriju lapi, sa e sa raste, Dritës shumë pak në raport me kundërshtarë tjerë, po them, dhe kjo është ideja që Zeko e ka studiu shumë mirë lojën e kundërshtarit dhe e ka kufizu kundërshtarin në kaq pak mundësi shënimi. Edhe Baftiu, edhe Besnik Krasniqi, që për mu e ka lutë një ndeshje të madhe sot, e ka neutralizu çdove tentim të futbolistëve mesfushor të Lapit, Namanit, Ramadanit dhe Ergun Ahmetit me fut topa në thellësi që janë më të rrezikshmet dhe me ardhmë rast për shënim edhe Januzi edhe Muhammed Hysin. Për ndryshe në aspektin taktik, një ndeshje perfekte e Dritës, deri sa Lapi ka mundësi, sigurisht edhe ka një ekip fantastike, unë besoj që ndeshje tashme ka më rikthy dhe kjo humbje ka më shërby si kunder motiv për me dhonë matë mirë ndeshje të radhës dhe me tentu me i realizu objektiv. Nëse më lejohet me qenë se jemi, mos të kaloj, me qenë se jemi të Muhammed Hyseni, e që në këtë rast është edhe ai pjesëmarrës në finalizim të aksionit, konsideroj që në shumë situata të lojës, Muhammed Hyseni ka qenë në presion. Dhe unë mendoj që në këtë ndeshje, presioni ka orë nga prania selektorit Foda. Nëse selektori ka qenë për një futbolistët në ndeshje, ka qenë ai Muhammed Hyseni. Dhe mosha ati e re, mos përvoja ati në një ndeshje, në shumë situata është faqë që ndijet i tensionum në presion, lëvizje të pakontrolume. Pritet për ti. Ndosje të pakontrolume e tjere. Dhe kësoj, mendoj që ka ndiku që dhe të mos shënoj në disa rast. Se duhet njëfto që është aty selektori për të pa ndoshta... Shumë e vend e the. Natyrisht që shumë selektor marim pjesë në shumë ndeshje, edhe në ligat ma prestigjose, por hynë e shikojnë ndeshjen dhe nështë adhe nuk e din asë kush që ka orë. Dhe kjo ceremonia të këne, pak sa mund të shëndrot në presion për disa futbolist, e sidomos për këta futbolist të rinë. Mos të rënë që Muhammed Hysen, Hazrolla e tjere tiri, janë futbolist të rinë, nuk janë futbolist me bagaj shumë të madhë që nuk e kam problem fare se kush është duke i shikuar apo monitoruar. Arlind, kush... Falë, kush shikon me këshur ndeshjen? Selektori, apo? Selektori. Apo jetë në Kosovë, dash? A i pas ka qenë me po ndeshjen. E, mirë se... Bëshja i gare kërë dëshanë dhëtë me jetë në Kosovë. Ndështë ka ardhë... Po pritëm pak, Beni. Ndështë ka ardhë për Bajram. Ndështë ka ardhë për Bajram. Kjo është super përparësi pozitive për krejt opinionit. Ka shkuar në ndeshje tjera ke... Malishev dje ka qenë. Okej. Me kryetarin legendar Afrim Bityqin. Ka pa Balkanin me Malishev. Po në gjiro tjera ka qenë. Po. Kështu që kjo është fantastike. Po pa tjetër që është. Arlind, në anë tjetër rekomentua më shumë Dritën të Lapi, po më intereson nga aspekti ju i ku shkëlqeu, cili futbolist shkëlqeu të Lapi. Dhe a është kjo një munges e fatit, një farë forme, sepse patëm edhe një rast tjetër ku u prek traverza të Lapi në pjesën e dytë, duke cikur... Po vërsesht ti rafti, unë mendoj që njëri pilitarve matë mirë ka qenë Blakëshori, sepse shumë e kanë gjyku për këtë mundësi të humbër, por e kanë po me të vërtetë angazhim të jashtëzakonshëm të tij kalu me shpirt. Varet kush e gjykon. E përmendi Lumnica dhe Hysenin, por këto kredite besoj që do të më dhonë edhe portierit Maloko, sepse një pritje të tillë nuk e bën çdo portier në Kosovë. Shikoni, goditja është e ulët. Po. Ko gjami e shtrore. Kjo është shumë i lartë.
Plus, refleksi është i jashtë zakon shumë i Malukut, edhe e ndalja top që përshkonte në rritë. Shikoni, tepër teknike dhe në qështë të portës, përshkonte goditja, super profi. Për të që du të me dhonë kredite edhe Malukut që kam bajt portën e paprekur. Plus është... Lapi me ndoj që nuk do të dërzohet, pavarësisht sa humbje që e prish atmosferën, domosdoshmërisht në zhveshtore, kur humb gjithmonë bjen disponimi, por a duhet ta marrin veten shpejt, duhet nëse pretendojnë për me fitu titullin e kampionit. A duhet ta ketë vështirë, shumë vështirë se sa... Cila duhet ta ketë më vështirë, ose cila duhet ta marrë veten më shpejt, Lapja apo Drita? Janë me pikë të barabarta. Mendoj që momentumi është i Dritës, sidomos pas kësaj fitore tani, por çfarë po i mungon Dritës është shkëlqimi dhe golat. Nuk po mundet me i kryjnë ndeshjet. Që shtojnë na me komentator. Po problemi, pse nuk po konkretizohet? Me mbyt ndeshjen. S'po ka sulmues që shënon gola. Kujtojmë kundër Feronikelit, mezi fitoi 1-0. 1-0 kundër Feronikelit, para mendoj deri në minutën 90 ka qenë ndeshja e hapur. Pastaj kundër Gjilanit 2-2. Pra, ka lëshu edhe Drita pik. Dhe po themi që kjo luftë e ashpër për titullin e kampionit është që kanë gabuar trijat vazhdimisht. Por momentumi është i Dritës, a do ta shfrytëzoj, mbetet të shit. Na jem pse i humbi Lapi këto raste, qa ndodhi? E komentojmë pak edhe pjesën e parë dhe të dytë. Po, unë përmendoj që për pos asoj pjesës që përmendën Beni e Lumnica, unë mendoj që në aspektin sportiv, nga njerë kjo dëshira e madhe, futbolistëve dhe caktum, për me e realizu gol, se normalisht që kanë me marë kritikën për dy rastet e humbuna që i pamë të Lapi futbolistët, po asniherë nuk besoj që dikush që e shikon lojën ka ma shumë dëshirë me dhënë gol, se sa futbolisti që është në fushë. Edhe mendoj që edhe në rastin e parë nuk ka qenë këmba e Blakqorit si që përmendi edhe Arbeni, po në rastin e dytë me ndoj që është dëshira e madhe për me realizu gol që të qënë në ekzekutimin e shpejt të rastit, edhe më pas mund edhe të mos përfundoj topin rritë. Aty ku dëshirë. Ka më shumë individualitet. Edhe po, është e vërtet është. Thu se ka më shumë individualitet, tentojt se cili ta të rëgoj vetën. Po jo, në këto rastet e Lapit, mendoj që nuk ka pas shumë opcione. Këto Blakqori s'ka pas ka fërë zëtonë që do është me gjithë topën rritë. Edhe në rastin e Selimit, që besoj të ta kemi pas pak, unë mendoj që edhe aty e ka bërë zgjidhjen në momentin kër i ka ardhë, zgjidhjet shpejt. Goditje me të parën edhe nuk... Këto ka shumë rëndësi, kjo të regon që nuk është sulmues Blakqori. Vendosja e trupit në momentin e goditjes. Në shkollë kam qenë futbolit si fëmi, kam thonë që po e tërhiqet trupin mbrapa, trupin fluturon lart. Po, Lind, po është në rënje e sipër, aty edhe kërcen pak trupin. Do të me majtë balancin. Lind, vetë se dija atë ka të regu trenert që ajo ndo të goditjet standarde. Këtu s'ke ko me mendu trupin ku e kje fare. Kjo është momentale. Po, dhe vë gjitha përdojmë që... është moment, është gjithë shka më rënda sekunda, të më në 7 sekunda. Lumnis, lutem, këshirë. Por ajo që ka është rëndësishme, Ben. Jo, nuk mund të na merë vëmendje një rast i kryuar i Lapit. Qëre, ka godita në urdzu? Jo, po të kuptoj, veç, e pas ka godit, ma në urdzu, po i ka kërcuj pak topi. Edhe është këmba e ndo. Ka ndodhë futbolist dhe të maj. Ka ndodhë... O, më rëzë diskutohet ajo. Mirë, ta ndjekim deklaratin e trajnerit Tahir Batadina pas ndeshës, kur u pyet se qëfar do të ndryshonte, po të kishte mundësi nga ky takim. Shojmë bashkë. Kur kërë e di kur këmë e vdekë, kemi i dizvore, kështë që unë futbal asë të erë në kodit, që ka cilin, mëjna me thonë se kisha në lujtë sin pjesën e dytë. Tina, këtë humbje, kështu të pak të talë për shtive deklarata ati. Ka këtë i pak në humor, ta shkur është shtirë. Humor ishte? Po ishte, normal. Ska lidhë. Ta shkur është shtirë, do të me gjithë forcen edhe me rikëthyjë. Atmosferën, disponimin, nuk është largë. Aty ku ka qenë kreju në tabeles, ani pse 2 pikë prapa liderit, këj pozicion ka mundryshu, ka qenë minus 10 pikë, u afrun 2 pikë, kështu që
Kjo është pozitive, edhe pozicioni ndryshohet, ajo është e pa diskutueshme. 3-4 gjirotashme komo ndryshu pozicion. Si të mbahet, pastaj ndryshimi i pozicionit. A pam sot një vështirë me majtë, se më arritë shumë lehtë. Po prandaj. Mirë, e shohim edhe deklaratën e trajnerit të Dritës, i cili e konsideroi të vlefshme më shumë se sa 3 pikë këtë fitore. Ta shohim nëse pastaj në studio ta komentojmë nëse me vërtet e kishte këtë vlerë. Shohim fillimisht deklaratën. Dhe kjo thjesht na rrit vetbesimin, përballë liderit të tabelës nuk janë vetëm 3 pikë, po janë më shumë se 3 pikë. Lumnica vlen me të vërtetë më shumë se sa kaç ka këtë vlerë? Po, edhe praktikisht ka, sepse me konkurentin kryesor, natyrisht që e ndalë ata dhe i fiton të 3 pikë dhe rrjedhimisht i ka më shumë se 3 pikë dhe mendoj që Zeka jo vetëm në këtë ndeshje, por në të gjitha ndeshjet në deklarata shumë konciz, shumë korrekt dhe rrjedhimisht edhe atëherë kur i ka problemet i paraqet për skuadrën e tij në mënyrën më të mirë. Mirë, Petrit, më duket se kemi vetëm një rast te kjo. Po, kam në minutën 76. Ku kemi dy luftim për top, dhe më thonë gjatë një krosimi. Lutëm pa me sërgjitë për balë. Mirë, në monitorin për balë për tritit, kërkojnë nga regjia të... Ja, do të kemi edhe njerë minërë. Ja shë që si Hyseni e tërheq letarën e Dritës me numër 20, dhe këtu është lufta për pozicionin për top, kështu që... Ja shë që kumë qitë dhe mënyrë të zmadhuar si e të eqë, do më dhënë lukë për pozicionim gjatë krosimi, topi ka qenë në arë, kështu që më të drejtë gjyqtari Visar Kastrati e kalon që loja të luhët. Do më dhënë, nuk kemi të bëjmë me ndërhyrë të palirua, po për ndërhyrë penaltisi që pretendojnë Lapi. A bo një pyetje për dritit, Maki? A tjetër. Si tu ka duke referimi, si një... Ekspert i referimi. Për mu u konë shumë i mirë. Referimi ka qenë shumë i mirë, këtë do më thonë... Alemderit, se pas kemi referat mirë na, po? Kemi, po është problemi të është edhe ka cekë dhe lindi para dyjave të shorti është problemi. Kishtë qenë mirë një ide, është shumë i mirë që të jetë shorti gjysëm i dirigjun, që do të thotë që këta që janë me stem të FIFA-s të futën në short, ku e në dy loj, ndoshta të rëndësishme, të futën tre me stem të FIFA-s, të të rriqen dë vetë, që e në dy loj më rëndësi, edhe që me stem të FIFA-s i fundit, do më thoni i treti, të futët më ato tri lojnë atjera, do të ishte shumë ma mirë për mirë mvajtjën e kampionatit, se tash do të kemi tëtë loj, se cila do t'jetë derbi, ma shumë, zakonisht, do t'jenë dy derbi gjatë javës, kështu që do t'ishte shumë pozitive si për ne, si për si jemi si ekspert ose si për federatën edhe për mirë vajtën e kampionatit, që të jetë sistemi i shorti tash i gjysëm dirigjuar. Që njerë që kanë ma shumë përvojë, si kur Visari e kemi edhe Nuzën, është edhe Mervani pa isur me stem, si edhe asistent, atë që shumë që kemi me stem FIFA-s që të regojnë vetën në ndeshje të ndryshme dokumentarë, në kësin ndeshje të fute në sistem gjysëm të dirigjuar, shka do t'ishte, do më thonë, mediat e shumëta ose portalet e shumëta që i kontestojnë vendimet të gjyqtarëve, të cilat ato 90% ose 99% të pa qëllim të ata i keqë përdojnë për klikimet të ndryshme, kështu që sistemi gjysëm i dirigjuar do të ishte i mirësuar dhe për të gjithë, do t'ju mbyllet shumica njerëzve goja që do t'kishin kundra gjyqtarëve që folin pa pas haber të ledzojnë do një regullë ose 17 regullat e lojnë, do shta se kanë shfletu kur, po me pamje që si laik ose si simpatizus të Lapit apo të Dritës, folin që shtjo konvenojnë. Kështu që do t'ishte sistemi maj mirë tash të zbatot në të ndeshjet e fundit. Mirë, e juaja është bënë i rekomandime, pas taj të shuajnë. Po, kjo është rekomandim që do t'kishtë edhe sukses, do t'kishtë, besoj që edhe në liga tjera në që fësë është tash rral kemi me shartë, po në që fësë është bëhët që shtu gjusëmi dirigjumës, ku refert më të mirë, ose për shumë në kratësi kemi refert elitë fute në vazën e parë, në lojën më të rënsishme, ata të rriqen dhe ata tjerve nuk ju bëhët pa drejtsis, edhe ata do t'kinë mundësi të gjykojnë ndeshjet, ose të Superligës, ose derbi ligët parë që pikemi ligën e parë, tash shumë ma interesant, si Superliga, si Liga parë që bëhë të këne. Edhe në pajtohem që jo me bojë gjithë me dirigjumë, për du në muhe kretë, shurti, nga sezoni arshëm, sepse kemi po referat mirë që janë promovu edhe kanë referu mirë. Gjitha të shurti gjyqtarëve parë si pasoj i kritikave të klubeve dhe gjithmonë kanë qenë pakëmaqën. E kuptoj këta, por jo vetëm klubeve, neve nga studio të alin, ti kemë gjykuar shpesh herë që x gjyqtarëve po delegohet në këndeshje, vazhdimisht, neve së në të mamë kërqyshë. Në rrëdhimisht, ne e kemë trasuar rrugën që të bëtë një delegime short. Unë dhe kërësime të knasna. Ne, normalisht e kritikojmë kër referimi nuk është i mirë, sepse për atë
shtiremi këto për debat. Po duhet me referu ata që e meritojnë. Nuk mundet me u bë eksperiment. Nuk mundet me u bë eksperiment në një ndeshje për shembull, çka nëse vendoset për titullin e kampionit në javën e fundit, edhe aty bjen një refer që nuk ka referu pak ose hiç. Në Superligë. Ka shumë pak ndeshje. Po çajo çan po thotë Petriti nuk e lënë më bosh. Kjo tema e referit ndoshta. Ajo do të ishte shumë më mirë se sa kjo. Kohë më shumë për ta. Por megjithatë, veç le të referojnë si sot Visari, kënaqemi të shihu futbollin për besë. Vazdojmë tutje, kemi ndeshje të tjera dhe ndoshta një herë tjetër do ta analizojmë më shumë nëse duhet të hiqet shorti për delegimin e gjyqtarëve ose jo. Gjithsesi, pas një disfate dhe dy barazimeve, Ballkani rikthehet te fitoria dhe po ashtu në pozitën e parë kanë poshtur Lirinë me rezultat 2-0. Beni, si e ke pa rikthimin e Ballkanit në një fashion? Ka bë detyrën e saj në shtëpi, kundrejt një kundërshtare që veç është përshëndet nga kyra ngarash, edhe ka arrit një fitore të mundëmshme, tek minutën e 70 ka realizu golin e parë, që është diskutu me varë. Analizojmë edhe golin e parë. So është i rëndësishëm binomi, Gripshi, Korenica? Gripshi, Korenica, Hamidi, ta tre, nësë janë më të mirën e tyre. Në mësë më të mirën, 80-90% e tyre të formës optimale, këta e shpallin Ballkanin kampion. Këta tre, me konë formën më të mirë, pa që Delova nuk diskutohet, ta që janë të pa diskutushëm, Trashi, këta e në lojtarë të kalibrit evropian. Edhe për mendimin tim, këta nëse janë më të mirën e tyre, s'po këthena me përsërit, këta e shpallin pra Ballkanin kampion, edhe i qëndroj pra pasaj që këmë thonë pa filluende kampionati, që Ballkani prap del kampion. Beni, mbetet të shihet. Këta gjithsesi që janë futbollist mirë, po këta ishin ndaj Prishtinës, ndaj gabimeve të Ballkanit. Vërtet, po luajnë mirë. Nuk kemi na me fol kaq superlativ për skuadrën që e ka mujt vetëm vendin e fundit tabelës. Liria është në vendin e fundit tabelës. Dhe nuk mujmë dhon kaq kredi skuadrës së vendit par, pse e mposh 2-0 skuadrën e vendit fundit në shtëpi. Edhe 70 minuta nuk i ka dhënë. Fundja, fundi është një fitore e pritur e zakonshme. Kishte me qenë tmerr nëse Ballkani humb ndaj Lirisë. Thash kështu ne. Unë thash për cilësit individuale të këtyre tre lojtarëve. Këta tre futbollistë që ti potencove dhe 13 të tjerë që i ka Ballkani, duhet ta dëshmojnë ndaj Dritës, ndaj Llapit, ndaj Prishtinës, aty ku po gabojnë këta dhe nuk po marrin pikë. Këta duhet ta bëjnë atë diferencë ndaj tyre. Kur e bën këta? Kur janë vetëm një më herët lutën kundër Lirisë Llumnica, se po e nënvlerëson shumë Lirinë. E kuptoj. Jo, po e nënvlerëson, po s'e nënvlerëson një. Lirinë e nënvlerëson pozita se ku është. Jo, unë. Është në vendin e fundit me 10 pikë. Sa dash të bëj. Të tjera kanë poshtë më lehtë se Ballkani. Na 10 pikë me 5 soi ka Ballkani. Din, nuk ja vlen me u marrë në superlativ me një skuadër që fiton 2-0 ndaj vendit fundit, vendit parë. Unë fola për individet. Këta individ duhet me reflektu në ndeshje derbi. Aty ku ne s'po i shohim që po reflektojnë. Mirë, e komentojnë pak Edvin Kuq, Llumnica, e sigurisht. Ka rrova Edvin Kuq me përmendje. Edvin Kuq natyrisht është një nga futbollistët më të mirë. Ai është reprezentues i kombëtarës së mbalit të zi dhe jo rastësisht e ka është kapiteni i skuadrës. Do të thotë është i pakontestueshëm cilësitë, ai është i pakontestueshëm si lider i Ballkanit dhe rrjedhimisht është merr pjesë në krejt potencialin, në krejt pikë që i ka Ballkani dhe në krejt aksionet që Ballkani i realizon. Është një nga futbollistët më të mirë të Ballkanit. Ndoshta edhe më i mirë. Unë këtu, nëse mundet regjia edhe një herë golin e parë, e kam pa një loj kogja agresive edhe të luftume të Lirisë, por pastaj pjesën e dytë, së domës në këto minutat e fundit, nuk kam pa angazhim shumë të madhë. Edhe nëse shini te goli i parë, edhe te goli i dytë, fare agresivitet nuk ka me sëlmu lojtarin që ka topin. Shikaj e një Besenin, e këto është të lire lejon Korenicën me harku, fare i pa interesum për me bloku, edhe te goli dytë, regjia nëse mundet me lëshu, askush nuk luan agresiv. Shikojeni lojtarët e Lirisë, shikojeni, se si shkon hal, Valid Amid, dhe si stërvitje, edhe bjendu. Për me luan agresiv, lindi, qka duhet me pas, parimisht, duhet motiv me pas. Që li motivi i Lirisë në këtë aspekt? Zero. Është zero. E, për tash motiv? Zatë e mrash, me sëpata e klubit, që kam pru me këto pikë, në këtës nuk lejon as me luan agresiv, e as me luan rrëshme. Jo, po derin minutën e 70, me zero, mrapa shpinës kënë. Okej, po, ka që kapaciteti. Si dhe shëtë jetë, goli është i bukët, mu përmbëllqen shumë arkimi i Korenicës, sepse kjo është e ushtrume, dhe përsëri Gripshi po vazhdon të jetë elementi kryesor i suksesit të Ballkanit. Qoftë për asistime, edhe për realizime.
Kjo e dyta, kjo e dyta po do këtë ma... Dyja ekipet ma ka lujt pa një motiv... E dyta po vrejt, ma shumë dyqysh nuk po lëvizin, kërkosh. Kush? E, te e para prap dyqysh ka pozicionim, pet, ka te e dyta s'po lëviz kërkosh. Te, po te goli... Minuta fundit, na e masht, minuta e fundit, u kryndeshja, ju në konsumu lojtartë, motivit e dyja ekipet ka qenë minimal, se po luajnë në fundin tabel kundrejt kampionit. Ama fanilla be vend. E ç po fanilla, se hin tin fush kallzoj aty. Ajo, ajo me vërtet është po po. Un po po flas çapo sh. E vërtet. Që se Valet Hamidi sin stërvitje po po hen edhe po pason. U dë. Naim, e komentojnë pak si vifraqin, me që analistën deshe se thamë, s'kemi qka po, thojmë tjetër. Po, prej atyne, prej pjesve që shkëputuna që i pash, shumicën e rasteve ke protagonist si vifraqin, dhe mendoj që nëse merët 100%, po, 100% shi, kjo ka ardhë të ishë klubi ti, ja dhe pat një paracitje ko gjatë mirë për 70 minuta, sa so ke deri sa so nuk e pranoj golin. Po mendoj që të këta dy golat, Stevi Frashi pak ka pas që ka me bo. Bilete i dyti intervenon për mrekullit e Edvin Kuq, po. Te koditja pa, shka mujt ma mirë me reagu aty. Po topi kthehet prap të Kuq edhe përfundon topin rrit. Mendoj që e pat një paracitje ko gjatë mirë për aty në sa ku më komentu si vjetë. Prej si o transferu të Lirian, mendoj që ka qenë gojja ndoshta ndër dy paraqitjet më të mira deri tash. Po po po. Ka pas ndeshjet më e ka mbrojt penallti. Edhe këto ka shumë mirë sot. Zdiskutohet kjo portier shumë cilësor, po. Kalojmë tutje tek Malisheva Adugagjini e cila përfundoi 1-1, do e fillojmë me Petritin. Faktikisht ishte një rast e penalltis saktësisht. Po, faktikisht kemi këtu pretendoi Malisheva proteston këtu që Lung Shabani me dorë, mi po shqeqoni si është dorën pozit naturale, Shabani është në hecje, edhe devijohet edhe nga gjuri, ta shë kom qitë me sekvenca, më të nga dalsume, do ta shumë jashtë që, to për shkon mësore devijohet nga gjuri, edhe dora ka qenë pozit naturale, kështu që këtu nuk kemi të bëjmë farë me penalti, dhe me të drejtë... Në shprek në gjupë, është ideja. Në gjutë të Shabani. Po devim, gjutë të Shabani, dhe atër shku në dorë, kështu ashtu dhe dora ka qenë pozit naturale, kështu që nuk kemi të bëjmë farë me akordim penaltis, dhe me të drejtë, gjyqtari ka lejuar që loja të luhet, do më thonë edhe në konsultim me varën që e ka shëqu këtë situatë. Kemi edhe rastin tjetër. Po, vazhdojmë, Petrit. Penaltin e Hazrolaj. Shihet të qartë letari me numër 3 Dugagjinit me duket shala. Ja shëqo nga pa kujdesia për të luftuar për të arrit të topi, godet e Hazrolën me këmbi, ja shëqo. Dhe gjyqtari akordon penalti. Do më thonë, këtu është një pakujdesi e mbrojtësit me numër 3 Shala, ja shqeqo si ngrit kumë, luftan për ta, por fatkesisht e godet lëtojnë Hazrolaj. Ka qenë në levizje, nuk ka qenë një intenzitet i lartë, su kur të ishte intenzitet i lartë, atër do të vinte edhe kartoni Kuq, mirë po kjo është afer që thonë ata të UEFA-s oranjë mes kartonit verdh, do më thonë ka i Kuq, i kështu që me të drejt Betullaj ka ndëshku me karton të verdh, këtë situatë dhe ka akorduar penalti. Në kësi situatë e gjyqtari mundet me shku ose njënë në alë nëse në tjetër, nëse është atë arsyshme? Po, është, ka kjo është portokall, që thonë me e farë ne, është ma shumë ka i verdh, ose mundet edhe të Kuqin ishë supportu, do më thonë, mi po... Nuk ishë vërsu gabe? Po, koj, nuk ishë vërsu, po konsiderot edhe intenziteti, nuk ka qenë edhe sukurti shenë intenziteti edhe maj lartë, nuk ishë diskutua, se do të rëzikoj shëndeti letaj dhe hynë në kategorinë faullave serios dhe do të ishte kartoni Kuq. Mirë, vazhdojmë me Benin dhe analizojmë golin e Hazrolajt. Një më dhëtë metë. Golin e Mërlakot e kiti. Golin e Mërlakot. Dugagjinit. Golin e Dugagjinit. Kjo është penalti, s'kem qa me analizu. Po, do të me analizu që është vitaj penaltin. Po, atër... Me shumë, me normalisht do të me... Ishte atër vendimtar. Po, s'pa diskutim. Kjo është lejtari ma vendimtar në ligë. Jo vetë që Malishevës, që e ka sjellë në këtë nivel me konkuru. Sa saj ka mujtë edhe me hupë, Beni. Po, është përdo në hupë, sa në bjerë në kërë? Po, së fundë e kërë. Në në hupë, si ata shumë. Aki, like e ki. Si shumë të vedatit më rëmë, shumëmën. Por lejtarë... Të vedatit dali më vëndë. Po, konsideron që ekzekutimin e penaltis nuk duhet të analizuar. Une se kum kërku. Une kum kërku golin e Mërlakut dhe aksionin të vedatit. Ka
duhet me vlerësu kush e merr me ekzekutonin më vonë tash. Se pak lojtar kanë guxim, sidomos këtë situatë atu. Kjo është marr parasysh shumë. Kjo është golgjeteri skuadrës dhe golgjeteri ligës. Dhe a priori e merr secili skuadër pa secili lojtar pa parasysh moshës. Ka marr me gjithë. Ama kjo. Pavarësisht të moshës. Po, e merr. Po mosh futboll, duhet vetë besim karakter dhe guxim. Meqense është golgjeter i skuadrës dhe i ligës, i takon me marr ekzekutimin. Do të thonë vetë golgjeter më kon. Por nëse na lejohet më shumë për ndeshjen, kemi çfarë mi thonë atë. Kemi kohë, sepse e golim Dugaxhin e kisha në plan golin e Mulakut me Llumnicën me analizu, po me Çebeni që ka bëu pik, hajde analizoje. E kom ndosë më ka pëlqy me kaq racionalitet. Ja, ky pasim thellësi, edhe 1 2 3 me 3 pasime kanë arritë te porta rivale dhe e kanë ekzekutuar, e kanë finalizuar një aksion. Pra, direkt ka korridori qendror i kundërshtarit, që është më vështirë në futboll me depërtu, po ky aksion është ndër më të mirë që e kum pati Dugaxhini këtë vit. Kështu që edhe për mendimin tim, aksion më të mirë këtë vit Super League me kaq racionalitet dhe me kaq pak prekje me mritë goli te porta e kundërshtarit vërtet nuk kemi pa. Kështu që respekte maksimale edhe për mënyrën çu she ka ekzekutuar. Ja, ky futbollist ja pat fasimin thellësi, shikoj Llumnic ky. Është maharët, për më duket. Ka marrë aksionin, ja, këtu, komplet. Këtu, Llumnic, shikoj, 1, 2, 3, 4 prekje edhe e finalizojnë aksionin. Pra i kalojnë 10 futbolist kundërshtar me 3 pasime plus portierin. Ndërkaq Beni sa i për... Kjo ishte mahi. Prit kemi ku. Laku që e patë sot një avni dedikime, ka po Arlindi Emanueli për gjagjajnë e ti të vrarë në luftën e vitit 99 dhe djalin e Haxhës 16 vjeçar e pat një dedikim në Gjilan. Altini është futbollist Benit që ka potencial luaj për 3 skuadrat që luftojnë për titull. Dhe unë mendoj që edhe të kishin Ballkan edhe në dritë, edhe në Lap, Altin Mërlaku ka pas vend luaj si futbollist Tartus, por i dashuruar në ekipin e qytetit tij, ka zgjedhur që karrierën ta vazhdoi në Dugaxhin, përndryshe është futbollist shumë potencial. Përndryshe jeni porosia ti, më shumë 3 herë respektojnë jashtë vendit vet në Selun. Se një ishë futbolist, për thamë. Thatë se... Ashtë i dhamë Dugaxhinit, që dhe këtë se të do që bëjit. E të dhamë gjithë ditëm të të flasë realitetin. Si një ishë futbolist. Kur del jashtë që bëjit të në meluj, 3 herë ma shumë respektuar. Thatë se edhe tek ndeshja Malisheva Dugaxhini ishte prezent Frankofoda. Ta pysë Llumnicën për kë ishte aty? Për Hazrolaj. Natyrisht që për Hazrolaj, sepse Hazrolaj ka qenë futbolist i grumbulluar te Foda. Mos harroni me përmend kryetarin legjendar. A e bindi Hazrolaj Fodën? Nuk besoj që selektori jon me një ndeshje bindet apo dëshpërohet nga një futbollist. Rrjedhimisht duhet i përcjell konstant dhe mirë që po ka mundësi me i përcjell. A bëni pyetje Llumnic? A ke po në Argjëresin këtu në stadiumet tona? Jo. Faleminderit. Glihem. Jeni duke shumë i dashuruar pas. Jo, jo, jo. Jo, jo. Jo, se ka. Jo, jo, se ka. Ai lumë, ai vetë për një caunë. Je ti. Jo, pik. E ku të thotë? Ke skorën si ajë ton Kosova jo, po çu skorën si zot. Ama mbashëm u bëa çefi kur të shon Bundesligë këtu për tillë ndaj futbollist. Shumë atë marë. Atje e bën e maton. Dhe në po të kurcej pak vene, po të kurcej se mbohat qefi kur të e përcjell. Reçbeqa në disa tjerë, ko që mbohat qefi ma shumë. Arlin, pak asë Malishevën e diskutuam e analizuam. Po, për Dugaxhinin, qka kje për të thënë? Dugaxhinit, duke që në fillim të sezonit, i ka ambicjet shumë të mdha dhe vazhdojnë si cilin herë, si kur na shgënjen, ka pak, ka pak. Dugaxhini shije qartë që mënyra e lojës ishte për mos me humbë dhe u befasova sepse lujti me një lojtarë më tepër në fushë tërë pjesën e dytë e gjatë tërë asaj periudhe dominimin dhe iniciativën e ka pas me shënu Malisheva që normalisht të duhet ishte logikisht sepse ishte në disavantaj. Por kure ke një futbolist më tepër duhet sa ma heret me përfundu që shtë fitusit. Dhe mendoj që Dugaxhini është dasht me sulmu. Për me kërku edhe golin e dytë dhe me siguru tri pikë. Se nuk e arriti golin e dytë? Nuk e di konkretisht pse, me të regu drejtë, por po befasona, për atë arsye po them, po befasona me mënyrën se si ka lu Dugaxhini dje kundër Malishevës. Sepse ka futbolist të mirë që ka mujtë me fitu ndeshën, por mendoj që e ka respektu ma shumë zëza që është dirë Malishevën, por edhe Malisheva në anë tjetër më starujem që është në formë dhe ka arrit me ndalë disa për i skuadrave matë mira. Unë nuk kam pa shumë dalim
sikur Malisheva madje më motivu me ka qenë me 10 lojtarë se sa kur i pati 11 para se për më përjashtu gjatë. Nëse ka skeptik ende që Malisheva rastisht ka arrit rezultate pozitive, atëherë dhe të përfundon skepticizmi tyre sepse me plot merit është aty ku është. Dhe në çdo ndeshje na ka dëshmu se cilit prej neve që është edhe është dje, merita. Me 10 lojtarë. Ka skuadra nga Klina, duhet ta merr shumë seriozisht ecurinë më tutje të kampionatit sepse tani tutje diferenca mes skuadrës që do të përfundojë në barazh kushtimesh mes Niklit dhe Gjilanit është vetëm 6 pik. Dhe 6 pik në 8 ndeshjet e radhës nuk janë edhe shumë. Kështu që duhet ta merr me shumë konfidencë dhe me shumë seriozitet. Dy ndeshje me humb. Mënyrë që mos ta bëjnë në rreshtje të gabuara që i kushton. Po prap edhe pas barazimit, po ti ko me kërku edhe golin e fitores. Edhe pas golit të barazimit të Malisheva ka insistu Malisheva me fitu krej ndeshën dhe është mbrojt Dukagjiri. Për këtë arsye po them, maki që unë jam befasu me lojën e Dukagjini, se kur e ke një lojtar më tepër në fushë, do të me zulmu. Nuk jemi na në Premier League që një skuadër... A me ndëni që dalja prej kupës i theu moralisht Dukagjini? Jo a me ndëni. Po është thymja më madhe shpirtnore, emocionale, motive e krejt skuadrës. Eliminimi nga kupa e ka qakorduar skuadrën e Dukagjinit në krejt aspektet. Dhe rrjedhimisht ju ka hakmarë në kampionat. Nëse potencialisht do të kalën të në kupë, krejt ndryshe do të zhështë e Dukagjini në kampionat. Dhe tani edhe me pikë do të ishte ndryshe. Me një fjali ka humbë rruga në tutje i kemi dhe disa ndeshje të tjera, është Feronikeli Prishtina që ka përfunduar 0-0. Beni, Prishtina, sërish barazim të shka përndodhë me par dhe kaltrit, shkurt nga një komend. Së është lajmë, kjo Prishtina veç barazim e kosi vjetë, sidomos me Ekbon. Nuk pritit më shumë. Une me Ekbon nuk pres më shumë. Barazim e sot dush. Fitore jo, ndeshje spektakulare jo, kaq. Mirë, Lumnica, po për Feronikelin, sa ishte rëndësishme një pikë në luftën për mbijetesë? Niklit duhet bëjmë më shumë në mjërë që t'ik barajt. E për me bëjmë më shumë duhet me fitu në deshën si vendas. E për me fitu në deshën duhet me fitu ndaj kundërshtarve të mesit tabeles, në këtë rrasë si që është Prishtina. Unë mendoj që epilog real ishte barazimi. Prishtina tani më shquat me barazimet e saj. Si kur po i mungën shpesher fati, e si kur po i mungën shpesher diçka për me fitu në deshën, jo pse i ka barazime jo meritore, për kundra zi ka diçka më shumë se barazimi në gjithë në deshën, për Prishtina. Po, për Prishtina, nuk për arim fitoren. Ndërkash, Nikli dhe rritash duhet me komplementu që i ka ikë pozite së rënjës direkte dhe rrjedhë e ka luften e hapur, e të pasër me Gjilanin, me pik të barabarta me nga 30, dhe është krejtësisht e qartë si do të veproj tutje. Unë mendoj që treneri Shefki Kuqi është i limituar edhe nga fundi futbolistëve, konsideroj që duhet me punu ma shumë në këtë pjesë të kampionatit, njërë që me harmonizu ekipin ma shumë, njërë që me arrit objektivin. Mirë, Gjilani kam poshtur me rezultat të thellë fush Kosovën, 4-0, duket se Beni edhe fundi i tabelës po bëhet po aq interesant sa edhe tabela lartë. Po, për mbijetesë është lufta ma e ashpër, sigurisht, ka shumë ma shumë presion, se sa në luftën për titull, jam i sigurt. Gjilani e ka bu detyrën e saj në shtëpit që është dasht me bu pa tjetër, pajtona plotësisht me deklaratën e trajnerit që ka thënë, po nëse nuk do të fitonim, dhe duhet tiknim që të gjithë. E kanë bëtë e tyre në shtëpis, e kanë fitu ndeshën, janë në pikë barabarta me Niklin, tash dhe e kanë atë finalen, gjirën e avës me Prishtinën, pas taj me Niklin në Gjilan, aty do të vendosët shumë qka, sidomos cila do të ketë përparsim psikologike për vazhdimësin e kampionatit, dhe me prit matë qetat fundin i cili vërtet do tjetë i vështirë për këto që luftojnë për egzistenë, si do mos për Niklin dhe Gjilanë. Ka bo gola spektakl, Bilali, lojtari ndeshës për mu, Oltian Bilali, jale futbolistimi në më 7, edhe e ka bo vëdhvesh detyre në shtëpis asgjë tjetër. Lumnica, kjo është fitorja më e thellë e Gjilanit që nga viti i kaluar, po i bjen kështu. Fitore e pritur, e merituar, si vendase që i shërben shumë për arritjen e objektivit. Një Gjilan që une i kam pas pritshmërit që kështu ka me qenë në vazhdimësit kampionatit, sepse kam konsideruar që ka qenë vonë në gjitha proceset dhe rrjedhimisht lufta e tij do tjetë për egzistencë. Në anën tjetër, Arlin, sa ishin një gjasat e fush Kosovës që të mbetit në Super League? Pak, sepse janë në rënje të lirë. Nuk po stërvisit, nuk kanë dalë asë në stërvitje së fundi,
Dhe kjo normalisht kur nuk stërvitet dhe humb në këtë formë. Plus kësaj është telashe financiare. Po për ata edhe skandalin stërvitje futbolistës sepse kanë telashe financiare. Dhe normalisht që kjo pozitë është shqetësuese për Fushkosovën, nëse nuk ndërmer hapa benjëhershëm për me përmirësu këtë gjendje, sigurisht do tjetë në ligën e parë, sezonin e ardhshëm. Te Gjilani do të ketë ndeshje shumë të vështira, nuk mundet me kon barometer i sakt kjo fitore 4-0 kundër Fushkosovës, sepse ka fitu kundër një Fushkosove totalisht demotivu. Lagosur. E, tash e ka ndeshen me Prishtinën që i shkon, juan me Balkanin, me Niklin direkt në... Tetë finale, Prish. Në, atje në Trenas, në Recep Recepi ka ndeshen, apo ju? Unë nuk e di pse ata nuk kanë dalë në stërvitje futbolliste Fushkosos. Por nëse nuk kanë dalë për arsye financiare. Trajneri tha, atëherë janë futbollist dhe janë ekip pa karakter, sepse nuk lehet skuadra në 8 xhirot e fundit me bojkotime dhe mënyra ndryshme, sepse në vitet e kaluara ka pas shumë klube tona që kanë pas probleme financiare, por e kanë dëshmuar me mund dhe me rezultate që klubi duhet me i dhonë mjetet. Dhe fundja fundit sot të gjithë futbolistët kontratat i kanë të vërtetuar në federatë. Dhe askush askujt s'mundet me i mbet kushtimisht bazh në kuptimin e Bukfajt. Me Lumnicën. Po çka konkret? Unë gjithmonë mbroj futbollist. Po nëse e thu veç Bukfajt spajtona mirosh, po çfarë argumentoj? Sepse futbollisti do të shërbitë spajtosh. Po turposh mos më dajnë shërbitë të gjithë të fundit. Po s'ka fokus. S'është kapiten ai, nuk është futbollist ai që s'del. Antash të folën. Të lutem. Po në rregull. Futbolisti që nuk paguat, një javë, 2-3, një muaj, 2-3, s'mundet me dhonë maksimumi, s'ka motiv. A e ka familjen, egzistencën, primare, e siguron në përmjet futbolit. Pse mos me qenë korekt në raport me futbolist? Pa ko ekipe që me probleme financiare mujnë me arritë objektivat. Fushkosova këto i ka në vazhdimësi, edhe fundi i kufizumi futbolistve, prandaj është rezultati kjo kështë. Krejnë regull, Beni, pa ato probleme me i negociu dhe mos mu shëndru në bojkot. Bojkoti është arma e fundit e futbolistve ndaj skuadrës. Kjo mesaj ju i ty për kryesi në Fushkosovës. Lojtarët janë më të rëndësishme, ata du të mi respektu, mi pagu. Ka skuadra edhe në kreju në tabeles që kanë probleme. Fushkosova ka... Cilat janë futbolistë të huaj. Dhe futbolistët të huaj, kure kanë kontratën e nënshkruar zyrtarisht, nuk talojnë asë një cent. Pavarësisht që mund të ketë kriz apo vones të pagesave. Dhe në parim, edhe në mendoj që dohet lojtari me lu, me dalë në stërvitje, dhe me kry detyren e vetë, sepse në fund fundit, edhe nëse nuk pagu është një muaj apo dy, kemi marë kretë pare si pas kontratët, sepse të mbron FIFA. Deri dalin pare, që kanë bërë? E tash, nuk është letë më rarë, ben, ka skuadra që i kanë kalu gjirë në Evropë dhe nuk i kanë marë pagesat e na për diskutojnë, një skuadrë që i në kadrunë super. E tash, me të vërtet është për më befasu, sepse kjo Fushkosove ka ndalë, e ka mujtë Balkanin. Dritën? Dritën e ka ndalë, dyherë. Dhe në upë në këtë formë, këndër Gjilani është të befasu. Jemi, po shkojmë ka fundi emisionit dhe të mërim të diskutojmë më shumë nga futbolli kosovar, para se të kalojmë të pak minuta reklama, i kemi dy raste me Petritin nga ndeshjet e kupës së Kosovës në mes të Prishtinës dhe Dritës, ndeshje që përfundoi 0-0. Do t'i analizojmë shpejt me Petritin. Po, këtu kemi një situatë në rësëllën nga perspektiva që ka pas situatë me Sigurinuza, që i ka dokë që doa është pozitjë naturale dhe ka gjikuar, ka kurduar penaltimi, e por në basë të pames dhe sugjerimit të varit, ka ndru mendimin dhe më thonë nuk është penalti dhe më të drejtë ka anulluar dhe ka lejuar që topit të lëshot nga dora, bëtë lëshimi topit nga dora, se letari Dritës në numër 4 mdo këtë vuka nuk e prektopë në shqeqot dora në pozit naturale, e larguar distanta shkurt e guditjes, ja shqeqot dora në shqeqot, ja, e ka të larguar, dhe më thonë topi e lipdor, një dora topin, dhe me të drejtë e ka anulluar penaltin, vendimi drejti i Nuzës. E shojmë rastin tjetër? Kemi rastin tjetër ku anullohet goli i Prishtinës, për prej kemi dorë të lojtarit e Prishtinës Jashari me të kaltërta, dhe më thonë, ku prej topin me dorë, mi po kjo ka qenë shumë shtirë të shien nga gjyshtari, se se lojtarit ka qenë imbulluar dhe ka imbulluar topin e rami, jashe që o dorën që shëka, dhe më thonë dorë është kështu që ka kryuar avansim kushën në letarë i Prishtinës, kështu që me të drejtë me rishqimin e varë e ka anulluar golin e Prishtinës për prekje të futbolistit Jashari me dorë.
sërish vendimi drejti. Vendimi drejt. Pas e shqyqimit. Dhe asistim me dorë në futbol s'ka, vështë. Kë asistim me dorë. Tani është koha për pak reklama, që ndronin dhe do të rikthejmë dhe do të flasim për Champions League. Komodita Home të ofron gjithmonë mundësi për 50 euro. Gëzimi që sjell kjo krem të mos e mirë vre... Në mesjavë do të zhvillohen 4 ndeshje çerek finale të Ligës së Kampionëve, të cilat do të transmetohen drejt për së drejti në Art Motion dhe në Klan Kosova. Arlind, po fillojmë me juve, si drejtori futbollit në Art Motion, po i shohim përballjet kush me kë, 4 përballje pike, kush konsideron se është favorit prej se cilit takim? Po keshë se kena me po futbol të mirë, kena më knosh, ma mërë menja ma në fund. E ku tjetër përveç me Atmoshën dhe Klan Kosova. E pas një derbin ti me Lumnicën, së kjo tifozi Bajer. Po nuk është moment mirë. Së është derbi. Nuk është moment mirë. Ash mi thonë derbi Bajer. Së të debati. Mi thonë derbi Bajer në Arsenal të është në nëshmim për një. Se, për nimi 886-ën. Kësë për këto për. U themelu Arsenal dhe tramëtër është kampione anglisë. Jo, në këtive që thëmë zotri hajë. Jo, sinqeresht. Ta është knej në Gjermani. Mirë, të japim opinionet tona, prej qëndrimeve tona, më të mandi humorim pasi misë në sistemi shumë. Normalisht, vëmendja ma e modë do tjetë të Reali me Manchester City-n, sepse ajo është finale para finalist, dhe këtë e kam prognozu, ka post qef, edhe në emisionin Champions League. E tha dhe vetë që në vëmendja nuk do tjetë Bayern Arsenal, se dinë dhe këtë që nuk është vëmendja ato. Kështë që vëmendja do tjetë të Reali, sepse dilimat në tjenë të shumë. Para 10 vjetë kisha thonë që Bayern i kalën pa problem gjusë në finali. E tash ka problem, me ndoj. Sepse Arsenali po lufton 2 fronte dhe ka formu kogja ekipin e fort, po lufton është lider në Premier League dhe unë themi pse jo favorit në mesin e 2 apo 3 për me fitu Champions League-ën. Unë e shohë momentalisht Manchester City-ën dhe Arsenalin favorit për me fitu Champions League-ën në edicion. Direkt. Hajde, Bini? No comment. Super ndeshje. Kemi me shiu maksimum. Kështë ka rrë ti për bërë? A kemi shiu Realin me Manchester City? Pa tjetër. Pa tjetër që e shiu. Kush nuk e shiu në futbolin e City-t ose të Real?
ekipi më i trofeshëm. Jashtë emocioneve dhe tifozris, cilat janë pritjet. Gjithmonë, me Andinin shpesh bëjmë show, por e bëjmë për... Për audiencën, shumicën e rasëve, ama si ti është me futbol fantastik. Pritjet, unë jam optimist gjithmonë. Sidomos kur luam brenda Reali, është Liga e Realit kjo. 14 herë kampion, çamë diskutu. Këto ketë tjera që janë 14 herë. Po të tjerat? Edhe Paris Barça është shumë e fort, Arsenal Bayern diskutohet. Po, Atletico do. Kanë gjithë apo kush? Kalon, kalon. Cila kalon? Kalon Arsenali, Reali, Parisi dhe Atletico Madrid. Finali është Real Atletico Madrid. Naim? Paim dirit. Pik. Pik. Ka rrumë të thonë pik. Tret. Punto. Shkoj me të kundër të. Në mendoj që shkon City para, Barcelona shkon para. Atletico Madrid. Atletico Madrid, jo, edhe Arsenalin e kësha favorizu se po pëlqen futbolit tyne. Po mendoj që e kanë zonë një momentum të keqë Bayern. Rajneri njën të të bëjë këtu lojtartë brenda. Po jam zonë për të mua dhe pak. Petrit, tek cila nga këto ndeshje do tjetë më e fështirë ndarja e drejtësis? Për që e finalet gjithat fështirë janë shumë fështirë. Zakonisht të i din që janë gjyqtarët elitë. Shola si qesin me shumë. Me shortë ju bjene e ligës ditë. Besoj që loja një ndërmat fështia do tjetë të rali me sitin. Së është... Sytë 4. Dukë, me siguri do tjetë, nuk e di, zdia ke bëhë delegimi, me siguri do tjetë marë që njak ma mërmenja. Po janë delegu... Tash një vjetë në ka poshtru sitim, aki? Kush është kampioni? Hajde shpejt nga një... Real Madridi, për për 15. O s'pyt aty, Breveni, prit. Se unë ta di përgjigjën ty kur është aty Reali, ta man puna. Lumica. Oke, nga qiftet, mendoj që tutje do t'kaloj Bayerni, do t'kaloj City, do t'kaloj Dortmund, do t'kaloj Paris. Gjithë jahujqve sënë të... Shkruj dikonës. Po këtë... Ta prejtë. Djaririje. Ta prejtë. Ajo është tjetër ma vetë krejtë. Ma vonë, a? Bajerë një të kome rozë. Bajerë një i pari bjenë. Së është atmosfera më rana e mirë. I topi bëjkëtojnë trajneri. Falim dirë. Mirë. Si ka në marë pogat. Jasë ndodhat jasë. Është momenti që ta një kritë në fund të flasim pak edhe për formula një. Naimin e kemi në studio, në kanë vetë shumë pak minuta, Naim. Në rrasë të ngrinë gjitha, të pak të do im sprem dhe do indojmë ato që janë më interesante. Gara është villu një apo një, vazhdojmë, e nisim me startin edhe tutje me si cilin. Besaj në ndimën regjia dhe me pamit, po pa tjetër. Êshtë starti, Max Verstappen, është të regu jashtë zakon shumë edhe në